Urime dilindjen gjyshja vjehra me e mira në bot. Të urojmë pak shëndet që të mirat në jetë. Në najon, fjallë janë të pakta që të shkruajmë për ty, sepse ti meriton gjithë shka, në ndajnë shumë kilometra largë. Ne mërgjim, rrungët janë shumë të gjata. Mi po sa hërvim në Kosovë, vim me shumë dëshirë, sepse kemi një person që na pret me duar hapur. Aja është nëna jonë, gjyshja me e bukra në botë, vjehra. Me shumë dashurin nga djali juaj, Gania, me bashkëshorten Buqen e me fmi, Arlinden, Ardiane, Arbenita, Urime, nëna jonë, gjyshja jonë me e bukra në botë. Faleminderit. Shëndet, gjitha kjera është një. I dushëm. Çetike bot për